1991. Erol Saliu po ju tregon zyrtarve të UEFA se në vitin 1991 shqiptarët e braktisën këtë stadium dhe ligën e Jugosllavisë. Me ta nuk e zgjati shumë këtë temë, ai filloi prezantimin e punëve që janë kryer në stadiumin e qytetit të Prishtinës, ku ndeshja do të zhvillohet përfaqësuesja e Kosovës në futboll. Super VIP round, media, kishen, VIP. Pasi dëgjoi nga Saliu punët që janë kryer, inspektori UEFA-s Mark Blackburn kërkoi të largohen mediat. Në këtë rast ishte vetëm ekipi i Klan Kosovës. Away from the TV. I would just like to talk to the officers. Blackburn kërkoi që biseda mes tyre dhe zyrtarëve të FFK-s të bëhet në praninë të ekipit projektues në zyre. E për kërkesat që patën përfaqësuesit e UEFA-s, tregoi Erol Saliu pas takimit. Ata në pamjen e parë do të thonë ishin të kënaqshëm, i kemi njoftuar vazhdimisht, ata dërgojnë edhe persona, edhe fshehtas bile nganjëherë. Kështu që nëse veç vendimi merren qeveri, jam i sigurt se kompania në fjalë Altrade do t'i kryejë gjitha përgjegjësitë e obligimit që ka marrë. Sipas Saliut, inspektimi i zyrtarëve të UEFA-s në stadiumin e Prishtinës do të vazhdojë në detaje edhe në ditën e nesërme. Ai më pas pret një listë të cilën do t'u hapërcjell punëkryesve. Edhe nesër që të njihemi me gjitha kërkesat specifike që duhet të plotësohen për të qenë kompatibël quhet me nevojat e kompanive për drejtat e televizive. Sipas Saliut, në momentin kur qeveria do ta alokojë buxhetin shtesë te punëkryesi, atëherë afati kryerës së punëve do të jetë i saktë. Një afat 3 mujor nga momenti kur mjetet alokohen